popullën e zezë të saj, censura e narkoshtetit të Edi Ramës. Por unë kam sonte për shëndetjen më të përzemërt për qytetarët e Shkodrës, për ata mira e mira, të ri të reja, burra dhe gra, që sot me marshin e tyre u ngritën mbi terrorin, u ngritën mbi dhunën shtetërore, mbi masakrat e organizuara nga shteti me bandat e tij, dhe qëndruan në emër të jetës, të paqes së qytetit, të sigurisë dhe të ardhmës së tij. Të dashur miq, masakra e Shkodrës e datës 30 tetor, para se të jetë një histori krimi, para se të jetë një histori mafje, është një histori krimi dhe mafje shtetërore e paralajmëruar, por e licencuar nga shteti mafioz. Kjo masakër ndodhi edhe pasi njëri prej viktimave të saj, indjeri Arlind Bushati, 32 vjeç, e kishte paralajmëruar se ajo do ndodhte. 90 ditë para atentatit, disa kriminel me pistoleta u përpoqen të shtinë dhe të marrin jetën Arlindit tek pinte kafe me shokët e tij. Pistoletat nuk shkrehen. Ky ishte paralajmërimi i masakrës makabre që tronditi Shkodrën dhe Shqipërinë. Pas këtij atentati të dështuar, Arlindi denoncoi në narkopolici. Atje kishte dishmitar. Mediat e transmetuan ngjarjen, por çfarë bëri narkopolicia? Asnjë mas, asnjë mbrojtje për Arlindin, asnjë ndalim për të dyshuarin, asnjë marrje në pyetje, sepse ajo ishte një me bandën e partisë, sepse ajo nuk është policia e qytetarëve të Shkodrës, por është policia e banditëve të partisë Edi Ramës. Prandaj, masakra e 30 tetorit me 3 të vdekur ishte një histori e licencuar, e organizuar, e mbështetur nga bande e partisë dhe policia e saj. Është historia një policie po aq fajtore në krim sa ata që nuk shkrehen plumbat mbi Arlind Bushatin, sa ata që shkrehen plumbat mbi Arlind Bushatin, Hamza Licin, Flutra Bashën dhe bashkëshortin e saj. Prandaj, cili do që të përpiqet sot të ashes masakrën e 30 tetorit, një larje hesapesh midis bandave, mashtron dhe vetëm mashtron. E vërteta është se ishte një krim i paralajmëruar, ishte një krim i licencuar nga narkopolicia që vepron në Shkodër, ishte një krim që duhej të ndodhte në mënyrë që Edi Rama të mirte mandatin mbi krimin siç mori kreu i bashkisë qytetit Benet Beci. Miqtë e mi.